Me gjithse 2 muaj më parë Krye Ministrije Dirama ishte prezent në nisjen e punimeve për teatrin komtar procesi ka getsur. Për të hequr vëmendje nga një projekt që zvarit e ditat ditës, qeveria për azjedjeve lokale ka premtuar ndërtimin e teatrit për fëmi dhe bibliotekon komtare. Krye Ministrije pa të cilësuar teatrin e kukullave, një karakatin që në turpron para fëmive. Ishte pajma gjenushme që fëmijët mos kishin një që të denjë artistike dhe kulturore, një teatr të denjë kuklash. I erdi dita edhe kësaj vepre të re. Jo vetëm do të jetë një hapsirë me të gjitha kushtet për fmiët, por do të jetë një tjetër shenjë e rëndësishme arkitektonike, një tjetër vepër ikonike e transformimit dhe modernizimit të Shqipërisë. Së bashku shpresoj së shpejti dhe me bibliotekën e re komptare, që është një tjetër projekt fantastik. Tërmeti duket se ishte një justifikimi mirë për Edi Ramon që të realizon të projektin e zhvendosjes së të atri të kukullave, një godin që nuk lidhet as pak me projektin futurist të kryeministrit për qendrën e tiranës të rethuar nga kullat e larta.